Shitet një apartament super luksoz në një nga pozicionet më elitare të Elbasanit, përballë gjykatës dhe ngjitur me parkun Rinia. I vendosur në një rezidencë private 5 katëshe, ndër më të bukurat, më të pastrat dhe më të mirë administruarat në qytet, ky apartament është zgjedhja ideale për ata që kërkojnë standard të lartë jetese, siguri dhe qetësi absolute. Me një sipërfaqe prej 116 metrash katror, organizuar në tipologjinë 2+1+2, çdo hapësirë është shfrytëzuar në perfeksion. Ndodhet në katin e tretë me orientim jugor, duke garantuar ndriçim natyral dhe atmosferë të ngrohtë gjatë gjithë ditës. Apartamenti është një kryevepër në vetvete, i arreduar në çdo detaj me stil, elegancë dhe luks maksimal. Punime nga më cilësoret në treg, mobilim i përzgjedhur me finesë dhe pajisje elektroshtëpiake profesionale që e çojnë komoditetin në një tjetër nivel. Shitet 195 milion lek. Ky nuk është thjesht një apartament, është një tjetër stil jetese.